Rikthehemi në studio, tashmë jam me Fabian Topollajin, mikun tim, antari kryesis i Bindjes Demokratike, pedagog, të gjitha termat që mund të përdorim, por elem e Bindje Demokratike. Fabian, faleminderit që u bashkova mëngjes. Faleminderit për ftesën. Fabian, do nis me një gjë që torë që pak vëmendje dhe lajmi dijeshëm që Bindje Demokratike do hyjë në zgjedhje me listat hapura. Na shpjego pak si do funksionojë kjo gjëja. Po, Bindja Demokratike që kur është krijuar, ka pasur e ka shpallur si mision ndryshimin e sistemit politik në Shqipëri. Ne, Shqipëria ka një problem shumë të madh, ka instaluar një sistem politik me dakordësi pothuajse të dy palëve kryesore politike, të deformuar dhe jo demokratik. Ne kemi ndërtuar një sistem ku të gjithë vendimet në Shqipëri marrin 2-3 kryetar partish dhe ka fare pak rëndësi nëse kryetari partisë ndodhet në opozitë apo në qeverisje. Në vendimet në këtë vend nuk i merë populli, por i marrin një grup shumë i vogël njerëzish. Dhe ne e kemi shpallur si mision për ta ndryshuar këtë sistem politik, për të bërë promotor të këti ndryshimi. Zhvillimet që ndodhen në Shqipëri me hapjen e listave që ndodhen në kushtetut, ishte një zhvillim jashtëzakonisht i mirë që mund bëheshe premisë për ndryshime rrënjësore dhe të vërteta të sistemit politik për të përmbysur atë që quhet kryetarokraci dhe për t'ia kaluar popullit, sovranit, ata që kanë edhe me kushtetut mundësim për të zgjedhur deputetët e tyre dhe për ta futur edhe Shqipërinë në hullin e një zhvillimi normal demokratik siç gjithë vendet e tjera të botës. Por u pa që këto ndryshime kushtetuese që e sankciononin në fakt hapjen e listave, pra mundësinë që qytetarët mos përzgjedhin vetëm partinë e tyre të preferuar, por edhe deputetët e preferuar brenda partisë tyre, ishte thjesht një hile e bërë kësaj radhe nga Edi Rama, nga majoranca, për të mundur që të hiqeshin dhe të suksedoheshin koalicionet si pas mënyrës që ato kanë funksionuar deri tani në Shqipëri, ku se cila parti politike në një koalicion paraqiteshe me një listë më vetëshme përball qytetarëve. Kështu që Bindja Demokratike në këto kushte ka vendosur nga njëra anë që ta godasi kodin zgjedhor dhe formulën hileqare të kodit zgjedhor në gjykatë kushtetuese, sepse në gjykimin tonë ajo është haptazi antikushtetuese, por ne kemi vendosur të mos ta lëmë vetëm me veprim juridik dhe me aksion juridik, sepse gjykatë kushtetuese nuk është mbledhur akoma, ajo një ditë sigurisht që do ta gjykoj këtë çështje dhe por mund ta gjykoj mbas zgjedhjeve dhe mund të ketë efekt shumë të largët dhe Bindja Demokratike si parti politike ka vendosur që kësaj hileje dhe kësaj këtij deformimi të madh që i ka ndodhur kodit elektoral ta korrigjoj sa të mundet, të paktën brenda vetes vet që në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe thjesht si do funksionojë? Dhe thjesht fare të gjendur në këto kushte ne kemi vendosur që ta hapim listën e deputetëve, të kandidatëve për deputet të Bindjes Demokratike me një rregull shumë thjesht. Secili individ që konkuron në siglën e Bindjes Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit do të pranoj kushtin që mandatin apo mandatet që do të prodhojnë në rajon Bindja Demokratike do ta marrë deputeti, kandidati i cili ka marrë më shumë vota personale. Dhe ky rregull do të ketë të njëjtën vlefshmëri duke filluar që nga i pari listës që do të jetë njeriu kryesor në rajonin e caktuar nga Bindja Demokratike deri tek i fundit. Pra, nuk ka rëndësi nëse je i pari, e ke emrin Astrit Patozi apo e ke emrin Thimi Samardhi dhe je i fundit në listën e Bindjes Demokratike, rregulli i të gjithë grupit, i të gjithë kandidatëve që pranojnë të konkurrojnë për Bindjen Demokratike është një dhe i vetëm. Ai i cili merr një vot më shumë se tjerët merr mandatin dhe ne do ta rregullojmë këtë brenda vetes. Është e vetmja mënyrë për ta filluar ndryshimin nga vetja jonë dhe për ta imponuar pastaj atë për të gjithë Shqipërinë nëse do të kemi sukses. Po, nuk ka ndonjë problem. Ti çaj dorëzon mandatin. Jo, sigurisht që ky është një aksion politik, është një veprim politik dhe mjafton që si pas përsaktimit ligjor a i që e ka marrë mandatin ta dorëzoj dhe e merë pastaj a i që ka më shumë vota brënda kandidatëve të ati rajonit Bindjes Demokratike. Por sigurisht që ky më tepër se sa një detyrim juridik,
Ky do të jetë një detyrim politik dhe moral që kandidatët e bindjes demokratike do ta marrin përball qytetarëve. Dhe unë them që unë jam i sigurt që kjo do të jetë një gjë që funksionon, e para sepse kandidatët tanë janë njerëz që ndajnë të njëjtat vlera me ne dhe nuk ka asnjë arsye sepse dikush të vijë dhe ta thyej rregullin. E para dhe e dyta, askush duhet të jemi sik sepse ishte edhe askush opozita. Askush nuk mund ta bëj këtë duke filluar që nga drejtuesi i partisë dhe të tjerët, sepse një njeri i cili prezantohet për publikun dhe dakordson këtë rregull që mandatin do ta marrë ai që merr më shumë vota parapëlqyese individuale, pavarësisht renditjes. Pra, nëse e shkel këtë parim, është praktikisht një politikan i vdekur politikisht dhe ndoshta nuk do t'i duhet dhe nuk do t'i hyjë kur në punë mandati që mund t'a marrë në mënyrë hileqare. Por unë mendoj që nuk do t'jemi në këto kushte, sepse ne jemi një familje jo shumë e madhe politike, por një familje me vlera shumë të mira politike dhe nuk kemi asnjë problem me njëri tjetrin dhe me ata që do konkurojnë në siglën tonë, sepse janë njerëz pak a shumë që ndajnë të njëjtat vlera me ne. Me që jemi tek familja politike, Bindja Demokratike, sa gati është për zgjedhjet, strukturat, si janë organizuar, ku do bëhet lista, do ketë një përzgjedhje, pra si do funksionojë? Bindja Demokratike mblodhi dje këshillin e përgjithshëm koordinues të saj, rreth 50 përfaqësues nga të gjithë Shqipëria që janë drejtuesi ta në secilin rajon dhe morëm këto vendime. Pra, vendimi i parë ishte që ne do të konkurrojmë një listë hapur brenda Bindjes Demokratike. Pati kundërshti, jo. Pati kundërshti brenda... Jo, absolutisht. Absolutisht është miratuar me votë unanime, sepse kjo është vlera mbi cilën është ngritur Bindja Demokratike. Do më thënë, ne e kemi shpalur që në fillim që ne duam të jemi mjeti i shoqërisë për ndryshime rrënjësore të sistemit politik në Shqipëri. Kështu që ata individ cilët janë bashkuar Bindjes Demokratike, janë bashkuar kësa ideje, kështu që është e pa mundur që të dalin kundër parimit bazë të kësa ideje për të demokratizuar plotësisht jetën brënda partijake tonën. Neve kemi marrë këtë vendim, kemi marrë edhe një vendim tjetër shumë të rëndësishëm dje, që është që ne nuk do dalim në koalicion apo me listë përbashkët me asnjë prej poleve kryesore politike, sepse ne e gjykojmë që secila pal është bashkë përgjegjëse për sistemin politik që është ngritur në Shqipëri, sistemin e kryetarokracisë, por më shumë se për këtë, për faktin që të dyja palët janë njësoj bashkë përgjegjëse që ky sistem po qëndron në këmbë i fuqishëm dhe nuk po çedon, pavarësisht presionit madh publik për ta zhbërë këtë sistem. Bindja Demokratike ka marrë dje dy vendime kryesore në funksion të nisjes aksionit saj politik për 25 prillin dhe që nga sot neve do të shpërndajemi në të gjithë Shqipërinë për të gjetur elementet më të mirë dhe më përfaqësues nga Saranda deri në Shkodër për të përfaqësuar Bindjen Demokratike që nuk është më tepër një përfaqësi e Bindjes Demokratike sesa është një përfaqësi e këtyre ideve që na ka bashkuar ne tek Bindja Demokratike. Ne kemi pasur një provë, ne nuk kemi një parti krejtë e re tani, sepse ne garuam në zgjedhjet e 30 qershorit dhe kemi një rekord sot. Në zgjedhjet e 30 qershorit ku pjesëmarrja ishte minimale për shkak se një pjesë e madhe politikës shqiptare, pjesa dërmuese e opozitës, nuk doli në zgjedhje, ne kemi marrë vetëm me 21 kandidat nga 61 bashki që ka Shqipëria, ne kemi pas mundësi të nxjerrim të konkurrojmë vetëm me 21 bashki, kemi marrë 35.000 vota qytetarësh. Në ato kushtet e çmendurisë që u zhvilluan ato zgjedhje, ku një votues i Bindjes Demokratike kishte shumë vështirë të afrohej te qendra e votimit, sepse pala kryesore e opozitës bënte rojet e qendrat e votimit dhe absolutisht e vetmja gjë që mund bënte ishte të intimidonte votuesit e Bindjes Demokratike, sepse votuesit e majt nuk i intimidonte dot sa kohë ata janë kundërshtar politik dhe kishin shumë të lehtë dilnin e të votonin sepse bënin detyrën e tyre politike. Ju thatë që Bindja nuk do bëj koalicion para zgjedhjeve, nuk do jetë në asnjë listë për bashkët. Por nëse mandatet e Bindjes Demokratike, 2, 3, 4, X, do jenë domosdoshme për kryimin e qeverisë, qoftë nga PS-ja, qoftë nga PD-ja.
Me këtë do shkoj bindi demokratike? Ka dy mënyra për të imponuar ndryshimi. E para neve diferencojemi nga partit e tjera opozitare, sepse ato artikulojnë rotacionin dhe jo ndryshimin. Ne themi që është pa mjaftueshme të kemi vetëm rotacion, pra të iki Edi Rama dhe të vi një kryeministër tjetër. Kjo do të ishte shumë pak. Ne mendojmë që Shqipëria sot ka nevojë për ndryshim, një ndryshim të thellë, rrënjësor, për të ndryshuar të gjithë sistemin politik dhe ekonomik në Shqipëri, si e vetëmja mënyrë që gjërat futen në ullit normal. Ne kemi këtë diferencë nga opozita dhe kjo është arsye sepse ne dalim më vete në zgjedhje. Ka dy mënyra për të imponuar ndryshimin. Njëra mënyrë është që ne dhe të sinjashmi tan të fitojmë shumicën absolute të vendeve në parlament dhe t'i kalojmë njëkohësisht në opozitë Partinë Demokratike, Partinë Socialiste, Lëvizjen Socialiste për Integrim, që është një gjë pothuajse e pamundur, krejtësisht e pamundur në kushtet shqiptare, aq më tepër me këtë reformë zgjedhore dhe me këtë kod zgjedhor që ju jep një primat shumë të fortë partive kryesore në start për sa i përket zgjedhjeve. Por ka edhe një mënyrë tjetër, që ti t'ju imponohesh atyre. Pra, të nxjerrësh një grup mandatesh dhe t'ju imponohesh forcave të vjetra dhe të mëdha me grupin e mandateve që ti ke prodhuar, sepse asnjëra prej tyre nuk e bën dot qeverinë vetme. Dhe unë mendoj që kjo do të jetë rasti i bindjes demokratike. Pra, bindja demokratike do të marri një grup mandatesh dhe do të imponojë ndryshimin me mandatet që do të arritë prodhojnë nga zgjedhjet e 25 prillit. Që do të thotë që ne do të shkojmë në qeverisje me atë që pranon kushtet tona. Dhe kushtet tona do të jenë për një ndryshim të thellë të sistemit politik dhe shoqëror në Shqipëri, për një demokratizim të plot, për një hapje, për një sistem të hapur të zgjedhor, ku qytetarët të zgjedhin drejt për drejt përfaqësuesit e tyre, për një kryeministër të dobët dhe jo një kryeministër i cili ditën që merr mandatin qeverisës është e pamundur ta rrëzosh në 4 vjet, pavarësisht se si sillet ai, për një sistem të plot ligjor ku qytetarët të mund të për çështjet kryesore të japin mendimin e tyre nëpërmjet referendumeve. Pra ne do të marrim një grup mandatesh dhe do të imponohemi më shumë si presidenti në këtë me pjesën e referendumit. Presidenti i Republikës është thellësisht pal politike. Dhe unë me keqardhje konstatoj që nëse ndryshimi do të identifikohet me njërën nga forcat e vjetra politike apo nga personazhet super të konsumuara, kjo është një mënyrë për ta vrarë shpresën për ndryshim në këtë vend. Dhe Ilir Meta në shumë qasje ti është i sakt në këtë periudhë për irës vërtetës, por ai nuk mund bëhet përfaqësues i ndryshimit. Ai është nga politikanët më të përfolur, më të korruptuar që kanë ndërtuar këtë sistem politik dhe është e pamundur që ai sot të ngjallet ëngjël dhe të ofrojë ndryshimin. Ai shumë qëndrime politike i ka të sakta, madje do të thosha i ka më të sakta se sa edhe lideri i opozitës Lulzim Basha, për irës vërtetës, por është e pa mundur që një politikan si Ilir Meta të bëhet përfaqësues i ndryshimit në këtë vend. Si njohës, si eksperti e drejtës kushtetuese, një që më ka bërë përshtypje tek presidenti, ose më saktë stafi ti, ligjor, në dukje, të gjithë argumentet e këthimeve të ligje dhe të rëndësishme, kanë qenë shumë të kopësituar. Nuk e di, e keni vënë re ju këtë detaj, që është referuar gjithmonë kushtetutës, ka qenë sakt në ato, pra nuk është se ka pasur një militantizëm në kthimin e ligjeve. Presidenti i Republikës në veprimtarinë e tij ka pasur edhe aksione të sakta, kthime për arsye të sakta të ligjeve. Edi Rama është një njerëz i cili në kushtet e mungesë gjykatës kushtetuese ka abuzuar dhe vazhdon abuzon shumë rënd me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Një nga rastet më flagrante është që ndryshoi në 30 korrik kushtetutën duke i hapur listat dhe me kodin zgjedhor praktikisht i ka mbajtur të mbyllura listat dhe nuk ka bërë asgjë, pra ka shkelur kushtetutën me dy këmbët. Por presidenti i Republikës gjithashtu ka pasur veprime qartazi antikushtetuese në veprimtarinë e tij. Unë tani nuk jam duke i qarë hallin as njërës palë, por për shumëll veprimi presidentit Republikës për mos dekretuar ministrat, është një veprim haptazi
dekretimi i zgjedhjeve. Jo kushtetues, dekretimi i zgjedhjeve u vërtetua si një veprim haptazi politik dhe antikushtetues. Komisioni Venecias e tha shumë qartë që Presidenti i Republikës ka tejkaluar kompetencat e tij me dekretimin e zgjedhjeve dhe me caktimin e një date tjetre dhe është e pamundur që zgjedhjet të mund të anullohen, sa koha ato përbëjnë një të drejt themelore të individve të cilët e kanë këtë drejt vetëm njërë në 4 vjetë dhe s'ka president që mund t'ja heqë i këtë mundësi. Dhe një pres me interes argumentin për këthimin e kodit zgjedhor. Argumente që të përdori, besoj atu janë shumëta dhe është... Ka shumë argumenta, por ka një argument krucial i cili është bazik. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, neni 45 e saj, kur përcakton të drejtën themelore për të zgjedhur të qytetarve, thot që në Republikën e Shqipërisë vota është e barabartë. Pra vota në Republikën e Shqipërisë ka tiparin e të qenit e barabartë, që do thot që në çdo rast vota ime me votën tënde duhet peshoj njësoj, duhet kënë të njëjtën vlerë. Me ndryshimet e 30 korrikut që ne i bëm kushtetutës, ne futëm votimin preferencial. Pra mundësinë e qytetarëve që përveç se të votojnë partinë politike, të votojnë edhe kandidatët e preferuar brenda partisë politike. Tani vota nuk është vetëm më e barabartë, por është dhe preferenciale. Dhe me ndryshimet që janë bërë kodit zgjedhor, me reflektimin që ju bë mënyrës se si do të shpërndahen mandatet të kushtetutës në kodin zgjedhor, është haptazi antikushtetues. Formula e Hersit ku një kandidat mund kaloj një kandidat tjetër të renditur më lartë në listë duhet marri shumë vota se ai se kandidati që është më lartë në listë si e vetmja mënyrë që ai ta kaloj. Dhe këtu preket haptazi parimi barazis. Pra vota ime preferenciale për kandidatin nuk ka të njëjtën barazim me votën tënde, sakoj që përcaktuese në prodhimin e mandateve nuk është vota e qytetarve, preferenca e tyre, por është renditja që ata kanë listën nga ana e kryetarit të partisë. Ky është argumenti kryesor që bën antikushtetues formulën e kodit elektoral në përball kushtetutës. Pra kushtetuta na ka dhënë neve mundësi që të zgjedhim deputetët që ne duam të çojmë në parlament, ata që ne preferojmë, ndërkohë që këtë mundësi na i heq kodi zgjedhor, sakoqë që ai i jep rëndësi kryesore renditjes dhe jo preferencës së qytetarëve. Dhe prieket pra tipari barazisë së votës, sepse sako ka renditja rol për përcaktimin e mandateve, nuk është vota ime më e barabartë me tëndën, sepse unë mund të marrë shumë vota se sa një kandidat tjetër, por do të shkojë deputeta i kandidatit tjetër vetëm për faktin sepse kryetari partisë ka renditur më lartë në listën shumë emërore të partisë. Po bëjmë një pyetje fundit, bindja në projeksionet e saj. Sa mandate keni projektuar ju? Bindja në projeksionet e saj me votat që ka marrë në 2019, ku ne morëm pjesë vetëm në 1/3 e territorit me kandidat, nxjerr 5 deputet me projeksionin e 2019-s. Kështu që do thot me pak fjalë që ne kemi pritshmëri shumë të larta kësaj radhe, po e gjitha do të varet nga aftësia jonë për të ndërtuar një ekip që do të bëjë diferencën, nga aftësia jonë për të prezantuar përpara qytetarëve idetë që do të bëjnë diferencën me gjithë palët e tjera, kështu që loja sapo ka filluar, ne do të bëjmë maksimumin për ta veçuar bindje në syte publikut si një forcë e cila nuk ka hallin e kryetarit partisë për të nxjerrë atë deputet dhe për të bërë atë minister apo të pushtetshëm nesër pas nesër, si që jemi mësuar të ndodhi me të gjithë partitë politike shqiptare, po ka parsore iden për të bërë promotore e ndryshimit të sistemit politik shqiptar për të thyer një herë mirë sistemin e kryetarokracisë dhe për të themeluar edhe në Shqipëri një demokraci të vërtet ku qytetarët janë ata që marrin vendimet. Vjen të vëllai, shumë faleminderit që ishit këtu mëngjes me mua. Besoj do jemi sërish në Trujezë. Është një vit kënaqësi për mua. Një vit elektoral, vit i gjatë, do kemi mundësi të flasim edhe për gjërat konkrete, le të themi planin konkret të bindjes për ekonominë, për drejtësinë, për gjitha gjërat. Patjetër. Është shumë kënaqësi kjo studio, pavarësisht moderatorëve të ndryshëm, është e njëjta kënaqësi të vish në këtë studio. Shumë faleminderit.